Një automjet ka përfunduar në shtratin hidrocentralit të Banjës, pikërisht pas krave të mi, ku dyshohet se një 57 vjeçar, trupi i cilit është nxjerr i pajet nga shtrati i tij lumit nga një kalimtar i rastit, të jetë viktimë e këtij aksidenti. Viktima është Gazment Hasani, ai po kthehej nga Tirana me makinën e tij pasi kishte kryer dializën. Burime për ABC News treguan se 57 vjeçari ka humbur kontrollin, duke bërë që makina të përfundojë në liqen në 40 metra thellësi. Dyshohet se ai ka qenë me shpejtësi pasi në rrugë mungojnë shenjat e frenimit. Një nga personat apo stafi i repartit të zjarfikses të Gramshit, i cili ka ardhur në ndihmë automjetit i cili ka përfunduar në urat e hidrocentralit, ka qenë pikërisht njëri nga specialistët i cili viktimën e kishte të afërmin e tij. Ai rrëfen për ABC News të gjithë ngjarjen e rëndë. Me pash fundin edhe tym aty, dhe moment më vajti mendje se pash si makinë, thashu makinë ka qenë, se çka ka qenë. Me vrap vim këtu, shikojmë, kontrollojmë. Donim tym, shikonim gjë shumë thellë. Aty mund të jetë 100 metra thellësia. Duke marr ambulancën ato në telefon e policinë, mund mbas një 10 minuta del njëri trup. Hy me not. E treq atë, po nuk jesh ka shenja e, dhe i bën frymarrje shtypje kështu, nuk syri ka hapur, nuk ka shuf. Nuk përmendet. Ndërkohë, operacioni i shpëtimit vijon. Polumbarët kanë hyrë në thellësi të liçenit për të verifikuar nëse ka trupa të tjerë në makinë. Një apo dy? Dy?